Ritëm, usta ritëm, sepse ka radhën skuadra Eltonit, të cilët të tre kanë zgjedhur për të interpretuar këngë të mëdha sonte në skenën e The Voice, këngë të cilat vijnë nga talentet të pakrahasueshëm në botën e muzikës ndërkombëtare dhe jo vetëm. I pari që do të vinë në këtë skenë është një këngëtar i kompletuar edhe jashtë The Voice për të kënduar një super këngë të madhe që tekstin ja din gjithë shqiptarët përmendësh. Ftoj me një duart rokitje, Bledi Polenën. Performanca javës kaluar ishte një nga më të mira, do të thoja unë. Kjo u reflektua edhe në sallë, mbas interpretimit, edhe jashtë saj, nga komentet, nga përgëzimet e shumta që më ka marrë. Ishte një nga materialet më sfiduese. Gjithsesi, unë jam ndjerë shumë. Këtë javë kam menduar që plan parë të ishte gjithmonë vokali dhe nuk mund të tregonte më shumë këtë gjë se sa një baladë, dhe kam zgjedhur pikërisht një nga baladat më të vjetra. E vjetër do thoja unë si ajo vera që sa më shumë vite kalojnë aq më e çmuar bëhet fjalë për Margaritën e Koçantes, një baladë që të mbanë shpirtin pezull, një baladë dinamike, shpërthyese. Mendoj që është një nga materialet që kanë vështirësinë e duhur për të qenë në një pikë të garës që është gjysmëfinalja. Mendoj që më përfaqëson rinjësisht më ri shumë për shtatë dhe jam in. Unë do të thoya që gjithë tani jemi dyfisht emocionuar, shkalla emocionit rritet gjithmonë edhe më shumë, përgjithësia, rrethi që sa vjen edhe ngushtohet gjithmonë më shumë. Por unë do të thoya që ndihemi shpërblyer dhe i motivuar. Dhe gjithë finale po e pres me, përveç se me më shumë emocion, siç e thash, edhe me padurim. Corriamo per le strade e mettiamoci
a ballare, perché le vuole la gioia, perché le vio chiara ancora poi, quei secchi di pernici, coloriamo tutti muore, case piccoli e parati, perché le ama i colori, raccogliamo tutti i fiori, e forza di primavera, costruiamone una cuna, per amarci quando sera poi, saliamo su il cielo, prendiamone una sera, perché Margherita è buona, perché Margherita è bella, perché Margherita è tutto, perché Margherita è vera, perché Margherita ama, e lo fa una notte intera per te, Margherita è un sogno, perché Margherita è sale, perché Margherita è vera, e non sa che può far male. Margherita tu, ed è la mia pazzia, Margherita, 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 adesso è mia. Margherita. Bledi gëndoi këtë këngë super super të famshme të Ricardo Cochantes me emrin, siç e njohim të gjithë, Margherita ose Rita, siç besoj i thot shumica për nesh. Në Top Albania për shkakun kur kujtohet kjo këngë, më vjen këngën e Ritës, i thon. Si di, çfarë mendimi ke për performancën e Bledit? E di se një sharrat pushim apo duhet flas se s'bën, a? Atëherë, Bledi, jo, kuptoj, thjesht shaka. Bledi luni qik me nostalgjinë e shqiptarëve. E di shumë mirë se cilat janë këngët të cilat paqtojnë shpirtin e shqiptarëve. Këto shëtë, shëtë, merdhen hapët. Por diçka... Kura jimë për si dritë. Po, po, por diçka që më pëlqen shumë tek Bledi, përveç atyre që i kam thënë dhe më përbora personalitetin që i ka në skenë, njërën se si interpreton, përveç një patetizmi që nga një herë të kaplon më tepër se sa duhet, gjë e cila duhet të regulohet pak mendimin personal, ka diçka shumë mirë ka kënduar në këtë skenë, italisht sonte, frëngjisht, anglisht, gjërat cilat dhe më thanë pak konkurenti kanë bërë, më tepër përqendrohen, edhe Shqip, po, edhe Shqip, në përgjithësi përqendrohen të anglishtja dhe pik, kështu që kjo nuk mund kaloj po avë në re. Është absolutisht një ndër vokalet më të shmushme të voice të reshit dhe gjitha voiceve në tërsi. Alma! Kur e pash Bledin që doli me flaut, mendova, janë bërë të frikshme interpretimit në voice, dalin këngëtarët me violin, me gitar, me piano, tani edhe me flaut, do me thënë, unë mendoj që në këtë voice-in 3 është arrit kulmi i interpretimit. Një gjë që vlen edhe për Bledin që pikrisht me atë flautin tregon se sa muzikal është në momentin që këndon. Bravo, Bledin! Aurida! Është një këngë, si që tha edhe Sidi, që prek shqiptarët, sepse e din të gjithë, dhe duke qënë se është ka që famshme si këngë, ka dhe atë thikën me dy presa që nëse do ta arish do të që të prek është njerëzit, sepse normal ti nuk e, ti ke një zë klasik. Dhe sot ti dhe një ngjyrë tjetër Margheritës. Unë Margheritën e kam fiksuar nga Koçante, dhe ti më bëre të haroj Koçanten për një moment, dhe e bëre të tënden. Dhe më pëlqeve shumë. Një fjallë, dhe e provosh? Ha.
Bravo. Bine, Polina, duc, takohemi pas pak bashk.